Hajde kemi 2 minuta të japim gjithë plagët e vjetra njëri tjetrit. Po jo, hajde rikujtojmë njerëz se kush kanë qenë një herë. Okej, doza e parë. Jemi unë, Dea, Luizi, ti, Mikela. E para fare, po. Mikela, Genti, Herioni, Amos, Olta, Ariana. Ariana, Jacqueline, Ronaldo, Jacqueline, Kevina, Ronaldo. Ronaldo edhe Kevina. Edhe Kevina. Tjetër ka pas? Jo, 16. Ishim 16. 4 16. 16. Nga ata asnjë? Ë? Në listë. Armando, bro. Po, po e ke thënë Armando. Ë, nga ato të parë. Ronaldo. Jo. Jo, ç'o Ronaldo. Jo. Kot. Jo, jo. Jo Ronaldo. Ah, mos e. Upa. Për shef. Po, për chef, po. Për për tu kënaqur. Për chefin e shpirtit. Kush tjetër? Mezi deshte not por. Edhe një. Po mirë, edhe vala dytë. Nita. Vala dytë, Nita Diola, Eni, Bjordi. Çu shton? Shton. Nita Diola, dihet. Diola? Ni me bash me Nitën, bro, çift. Çka po të shpo thon pra ka qenë? E di sa kam qesh. Po nuk e dash veten atë moment. Ishte e merdi Diola. Me bot fala. Atë moment dhe më thoshte mua Diola. Ua, Luizi kshu kshu thon në shkollë atë. Po, aha, po, po, po. Këtë si isha u muajnë e parë kshu. Aha, po. Thot Diola, Luizi flet për tulla, por ai nuk di çfarë tulle po i përgatisim ne tani. Diola u punë para prej banorëve që thë ke Luizi nuk ka kështu, thë kjo është shumë mirë, nuk ka kështu. Po, po, që tha në klip para se me hi. Po, ma antipatiku. Ma antipatiku, tha Luizi. Po, ama këtu kur ka hi, po në me usilë mirë. Edhe në fund prap Luizi kështu nga dorë. Nga dorë shumë mirë. Seriozisht nuk ka dorë shumë. A, dhe më dëroni deri nese. Për shtypja parë është e vërtet. A, është e vërtet. Jo, jo, jo. Deri nese. Deri sa ka dorë. Seriozisht e kam të gjesi. Deri nese, kështu jam. Deri sa ka dorë. Deri nese. Pasa javën e fundë. Po t'jem këtu akoma. Deri nese. Deri nese, ishtu jam. Nese, mrava. Kam një mega surprizë, po t'jem këtu akoma javën. Sa do bërë? Nuk është asgjë që mendon ti. Nuk të shkojnë mendi asnjë. Bledi, Jona. Beati. Po pse Bajana? Asnjëherë nuk do shkojmë. Jo Beati, si është? Ti mendon që do merrem me ty kështu që asnjëherë. Beati ishte bëri flokët Bjond. Ka mbaruar këto punë. Mega surprizë. Me najt me Beati në vetë. Deri finale. Dikë zona çfarë po ndodh shpejt. Konstante. Treti dikë. Kush? Beati. Shumë djali i mirë, shumë i urtë. Vëzhguste kë. Beati. Se di sa i urtë ishte, vetëm ishte i tërhequr, po jo i urtë, nuk besoj që është i urtë. I tërhequr ishte i. Ka ditë gjona tre çapo shkon, çapo hecën shpejt, po thjesht nuk u përfshi. Ka ca tipa që kanë ardhur që dinin çdo gjë në detaj. Seriozisht. Po e kam ndjekur. Gerti për shembull. Gerti. Ulej, e thon Toneta, ulej, thoshte kshu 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 kshu. Gerti. Se kanë analizuar për jashtë. Çdo gjë, kanë bërë kështu lista, kanë shkruar kështu grafika, dobësira, fuqira. Jo, pa i duke që, sepse për shumë Gerti kishte atë lloj analize, se prandaj ma thoshte gjithmonë që donte të analizonte pse një banore bënte këtë veprim, e kishte vetë si natyrë.